Ja myslím, ale aj teraz chvíľa, keď sú už dobe, ja to došiel za futbol, ale tu još nije igrao futbol na ovoj vremenu, može očekati. Sot ka kanë një ditë e vështirë dhe ato që kanë luajtur futboll mund ta kuptojnë, por ato që nuk kanë luajtur futboll nuk kuptojnë se sa e vështirë ka ishte ndeshja sot. Në 7 ditë kena bërë 3 ndeshje dhe me zotë kena marrë 7 pikë në 3 ndeshje. Sot atëherë jena do të ta pranojmë edhe të nëjtë tjena të nëse me një pikë që morme, me të dhe të në të armën të në do të bashkëpunojmë dhe ndeshje tjera do të jenë të më të mirë për saj të avanë. Edhe duhet fitojnë. Ashtë një pikë për kundër e kastrotitet nuk e shumët dhe asikusht nuk e pritë në bytë formë. Me gjithate edhe është e si puna saj që kur ishe vetë frutat pak nëllë dhe s'mund është me i mërin, me gjithate dhe të gjemë kohë me përmirësua dhe me kërësua. Unë nga me këta lojtarë kam disa kohë si lasë dhe janë këta të si po vazhdojnë dhe kanë dhënë rezultate dhe vete edhe besojnë në vete ta. Me gjithate në duhet jenë edhe realistët që kjo është vaznija dhe të mundësit tona. A i kjena shumë në lejtarë atët që në po i shofim dhe po i monitorojmë në këptimin e pjarësmi dhe të gjithmonë ka vend për me dashtë me përmërësu me bati qka më matë mirë.